Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe pas takimit me drejtorët e klinikave ka shkruar në rrjetin social Facebook se masat anti-Covid po japin rezultatet e duhura. Kjo sipas Filipçes dëshmohet me uljen e numrit të prekurve nga Covid-19, megjithatë ai apelon për kujdes dhe respektim të masave sepse ky virus është i paparashikueshëm. Në koordinimin e rregullt me drejtorët e klinikave biseduan për tretmanin e të sëmurëve, gjendjen momentale me kapacitetet e Covid-qendrave dhe rotacionet e personelit. Numri i personave të hospitalizuar po ulet, ndërkohë që numri i personave që lëshohen në shtëpi është në rritje. Po ulet edhe numri i pacientëve pozitiv, që nënkupton se masat po japin e rezultat. Megjithatë, pavarësisht se numrat bien, gjatë kësaj periudhe duhet të jemi shumë të kujdesshëm për shkak të paparashikueshmërisë së virusit, shkruan Filipçe. Numri i përgjithshëm i pacientëve pozitiv dhe të dyshuar për koronavirus, të cilët mjekojnë në repartet infektive në kryeqytet dhe në spitalet në të gjithë vendin, është 1641 dhe ka rreth 380 shtretër të zbrazët në qindrat Covid, kumtoi Ministria e Shëndetësisë.